Të ndëruar shikues të Ule Infos, jemi në emisionin e radhës ku nga studio e jonë do të bisedojmë rreth një teme mjaft interesante, e cila mbas sa është përmendur si temë, por rreth së cilës nuk është diskutuar aq sa duhet. Unë sonte jam në studio me tre mysafirë, të cilët na kanë nderuar me pranin e tyre, me zotri Xhamal Piroviqin, aktivist civil, një herësh edhe kryetar i organizatës jo qeveritare Mogul. Ju falenderoj që jeni pjesë e emisionit sonte. Faleminderit për ftesën, ju përzoj për temën e emisionit. Faleminderit. Mysafirja e radhës është zonja Suela Kaca Dibra, psikologe, teologe dhe një herësh edhe drejtoreshe kopshtit për fëmijët i Dollonja këtu në Ulqin. Faleminderit që jeni sonte pjesë e panelit. Faleminderit për ftesën. Edhe i treti, por jo më pak i rëndësishëm, është zotri Medjen Shaptafa, teolog dhe imam i xhamisë me zgjaut këtu në Ulqin. Mirë se vini në Ule Info. Mirë se kam gjithë. Do doja që të nisnim, zotri Xhamal, nga ajo që të bënim një krahasim të asaj që Ulqini edhe Bregdeti i Malit të Zi në përgjithësi gjithmonë ka qenë një vend paqësor i cili ka përcjell mesazhet bashkëjetesës, le themi të mirë në mes të si të feve ashtu edhe të kulturave të ndryshme. Edhe ne si Ulqin jemi marrë shembull pozitiv për këtë gjë. Por si pas jush, se ka ndryshuar kjo situatë pas viteve, pas luftrave të viteve të 90-ta në ish Jugosllavi, si e shihni jo? Vërtet është që Ulqini, po jo vetëm Ulqini, mendoj mbarë me zveu, është historikisht vend i shkëmbimit të kulturave të ndryshme, edhe nga aty vjen edhe toleranca dhe aja shpirti paqësor i banorve të tërë me zdheut. Kjo duhet me qenë falë kontakteve, se dikur rrugët e komunikacionit kanë qenë ndryshe, nuk kanë qenë si sot, dhe njerëzit kanë komuniku njerën me tjetërin kulturat e ndryshme, kryesisht në për det, dhe deti ka intensifiku kontaktet që nuk kanë qenë njësoj si ata që kanë jetu në kontinent. E tash kuptohet, për ditën e sot me kuptohet se nuk mund tjetë imun asnjë shoqëri kur radikalizohen gjërat, kur vjen deri te konfliktet armatosura, ta pa dëshim lajnë pasoja bile, ma shumë lajnë pasoja negative, jo vet fakti i konfliktit dhe i luftës, sa propaganda që i paraprin asaj luft, por edhe arsyetimi i luftës më vonë, i cili po zgjatë të ne disi shumë si vjetë bahen dhe do të përkujtohet për shemull ai deportimi i refugjatëve musliman nga Bosna dhe Hercegovina prej vitit 92, dhe nuk kemi drejtësi për viktimat, nuk ka vetëm të dëshuar, nuk është gjithë faktori është shteti i Malit Zi dhe politika asaj kohe, pra ajo faza e arsyetimit të konfliktit qonë kërko tjetër vësh në një konflikt në të ardhmen, dhe kuptohet se gjendja është e randuar, por duhet të kujtojmë se me promovimin e kësi loj për shemë emisionesh, kësi loj kontaktesh, gjithmonë si që punon propaganda për urrejtje, kur bëhet promovimi i paqës dhe promovimi i multikulturalizmit, promovimi i jetës përbashkët, bje për rezultate pozitive, dhe shpresoj se me kalimin e kohës të momentalisht, për shembull, më ranë në mend ishtë jetu mira vjetë në zonën e Judejës, në zonën e Palestinës, edhe kanë ardhë luftrat, kryqëzatat që kanë zgjatë 150 vjetë, edhe prap mas atyre luftra ishtë këthy bashkjetesa, edhe ishtë këthy një shpirt tolerant në ato zona. Gjithmonë e mira e mund të keqen, dhe nuk mund me qenë që të jetojmë permanent në zonën e radikalizimit dhe të urrejtjes ati tjetrit.
Ju falenderoj për këtë përgjigje, mendoj se ja kemi nisur në barë. Zonja Suela, do doja dhe nga ju një krahasim me vitet e 90-ta dhe me ato se ku jemi sot sa i përket marrëdhënieve interkulturale. Për të ndërlidh me zotin Perović, rajoni jonë, Malizi, mendoj që ndanë shumë karakteristikat të përbashta me vendet balkanike. Jemi një mozaik multikulturor, përsa i përket kulturave të ndryshme që bashkjetojnë bashkarisht në shtetin tonë, por edhe në shumë shtete të Ballkanit, kulturat të ndryshme, religionit të ndryshme. Në shtetin tonë, në vendin tonë, kemi vende që për etnitete, për religione, besime të ndryshme, kanë shejtëri edhe kanë vlera të veçanta, duke jashtu këtë edhe diversitetin gjuhësor në rajonin tonë, bën që dialogu multikulturor edhe mënyrat e komunikimit shpeshherë të jenë komplekse. Nëse kësaj ja bashkangjesim pak edhe të kaluarën e përbashkët, por që nëse mund të thuhet se cili popull ka interpretimet e veta shpeshherë ndoshta edhe përjashtuese, sa që duket që nuk ndajmë një histori të përbashkët. E gjithë kjo shpeshherë e vën në pikë pyetje atë dialogimin e mirë, mirëkuptimin e mirë interkulturor në gjithë rajonin tonë. Por, është një çështje që po merë vëmëndje të madhe jo vetëm tek ne, por edhe më gjërë në Balkan edhe në Evropë, sepse si që dihet, pa një mirëkuptim edhe një dialogim të mirëfill të multikulturor edhe multietnik, do të kishim gjithmonë pengesa në zhvillimet shoqërore dhe në proceset të ndryshme zhvillimore të vendeve tona. Faleminderit. Zotri Shoktafa, si do e komentonit ju, cili do ishte krahasimi juaj, apo si do e komentonit ju gjendje në cilën e jemi sot? Jetojmë për shembull konkretisht në Ulqin, në një qytet në cilën bashkëtojmë tri fetë ndryshme, dy gjuhë. Si e komentoni, jeni të kënaqur me atë se me marrëdhënie në mes të, le të themi, shoqërive këtu tek ne? Më së pari kishë më dashët me bërë një hymje, besa jo të gjatë, njësaj si para folësit e mi, duke ju referu temës e doktoraturës e Vladimir Bakrač, cili ka doktorat në Universitetin e Beogradit dhe ka pas për temë religiozitetin i Jugoslavi me tekste veçantë Malzi. Dhe tu ka bërë një, në më hanë është faktikisht një studim i doktoraturës i cili ka lënë 350 faqe, normalisht nuk kam mërrit mi konsultu gjitha detaj, për vetëm një pjesë të shkurt të para se me ardhë në emision. Dhe përmend disa studime, apo disa faktikisht disa anketet e religiozitetit të cilët faktikisht kanë bo studius ma për para, dikuj përmend në rrëdhë vitit 1986, se sa ishte religiozitetit, apo sa ishen religioz, duke e matë këtë me shkurin qoftë në kisht të katolikve apo të ortodoksve, qoftë me shkurin e gjami apo kështë në ratë. Dhe pas viteve të 90-ta, diku në 1996 apo 99, ka disa anketa. Dhe tregon se normalisht religjioziteti ishte rrit në një masë njerëzve që ishte të madhe. Dhe kjo për faktin se luftat në ish Jugoslavi kanë ndiku më të madhe. Këtë tash na e kuptuam dhe pas të ditë vite të Ulqinë, sepse faktikisht ishë një Jugoslavia, po kështë për këtë etnive dhe gjuhës dhe të gjitha aty në kulturët të cilë ka përfshi faktikisht e dikur ishë Jugoslavia. Dhe në fetë të cilët kanë qenë në ishë Jugoslavia, kam fjallën për edhe krishterizmin me dy rritët, rritin ortodoksë dhe rritin katolikë dhe islamin. Faktikisht popujt slav kajnë një
le themi ashtu bashk apo faktikisht ishte e njëjta vendelit një frym. Ja, faktikisht kombi dhe feja ishte faktikisht ishte një. Domethënë ishte pjesë pa ndashme e identitetit të individit, kombi dhe feja. Faktikisht kroati ishte katolik, serb ishte ortodox, bosnjaku ishte musliman. Dhe kështu që lufta e cila ka ndiku, qofte e ishtë bën bazë nësionale, bën bazë fetare dhe shpeshkir ishtë përdor në format ndryshme arsëtimi, më thanë, bile këtë kanë përdor dhe musliman të kur, bile thotë edhe për Elisit Begovicin, si kur fitë me popët musliman, thonë të që ishtë luft fetare, ndërsa kur parësit e para vropës, të ishtë shkelin drejtet e njerëzve, vritë në grafë, mi e plesë apo kështu me radhë. Mirë po pa më parasysh se për i cilit kanë vështirë me shikua, ja faktikisht ajo ka ndikuar që njerëzit në një mënyrë apo në një tjetër me u kthy fesë, sepse ajo kanë përjetuar edhe si luftë fetare. Kështu që normalisht gjitha këta kanë ndikuar si me u kthy sepse në këtë rast kur faktikisht duhet më nda një Kosovë i cili ka një identitet i përbashkët për gjithë ata popë, faktikisht janë lidhë të ideje Jugoslavisë apo slave të jugut, atyre kur duhet më da se cilë duhet me kërku ata veçantit e veta, dhe më thonë edhe veçantit e veta etnike, edhe veçantit e veta fetare, shu që njëtë vlinë si për ortodoxit që ofshën e ta serbë po maleze, si për boshnjakët, musliman, kroatët, katolik, apo kështu më radhë, në Shqipar kemi një përritim të tërë, sepse kemi një kombi me tri fejë, ndërsa të ato ishte lidhën feja dhe kombi. Dhe normalisht që kjo ka bë, që më këthy njërës, asa e në këthy dhe më hëndë djenjave komtare edhe nacionalitetit vetë me rastin e lufteve të viteve të 90-ta, asa e në këthy përpërsionalisht edhe fesë. Dhe normalisht që vartja në latë hapënë, si shta zëtni Gjemali, vartja në latë hapënë, sepse shumë rastin nuk kanë marrë epilog juridik, pa nuk janë përfundu si rastin dhe nuk ka ndalë para drejtësis, asë sa ishtë drejtësia e kësaj bote e arrishme. Dhe normalisht kja e rëndonë dhe matje për raportet e cilët na e kemi në dërmet veti. Dhe mënaj se në këtë rast Bulqini ka kalu mirë. Dhe përse të më thanë, jemi prezinatë e materijet e këto, por është me shiku në rafshën historikë edhe teorikë, mënaj se prefë Bulqini e ka arrujt të kulturën e frymin e mirit, kulturës, edhe të respektit, edhe ndër fetarë edhe ndër etnik, dhe më thonë pa incidente, edhe pa fërkime të mdhaje të cilët kanë mujtë me shkaktu ndo një konflikt ma serios, më ndojë se Ulqinë e Karut edhe ishtë një gjahë mirë e cilët duhet që të promovohet sa ma shumë, dhe normalisht që për këtë edhe më thonë duhet mu angazhu si bashkësit vetare, si sektori civil, si politikan të cilë shpesher fatkesisht i përdorin për qëllimit veta, dhe me thanë, disa raste ku njerës janë matnishëm emocionalisht edhe për përfitime, dhe me thanë, përfitime tjera, mirë po edhe për kundër asaj, dhe me thanë, nuk duhet me udhërzu, por gjithmonë duhet me promovu me najet e frimin e mirë të kulturës të respektit në njën e tjetërt. Nga kjo do doje që do nërlidhe me diçka që Zotri Perovic tha edhe gjatë përgjigjës e ti në pytjen e parë, përmendot radikalizmin. Sa është si pas jush kjo dukurie për hapur edhe të këne? Dim që fatkesisht të themi ka të rinja dhe nga mesi jonë ka qytetarë të Malit të Zi të cilët kanë shkuar drejt fronteve të luftës për të luftuar për vendet të ndryshme. Qëfar si pas ju shqon drejt e kjo? Unë si idhëtar i flakt i demokracisë dhe i liberalizmit, nuk ishte prerë me thikë qka është radikalizm edhe qka banë pjesë në bindjet e lira të njeriut, njerëzit kanë drejt të kenë besime, të besojnë dhe të kenë bindje për diçka e cila eliminon bindjet e ati tjetërit, ose që vjen
ndesh me bindjet e diku tjetër, por derisa ato i promovon në mënyrë paqësore edhe derisa nuk hyn në bile që nuk hyn edhe në realizimin edhe kur kërcënon diçka kështu ishtë ban pjesë, janë interesante disa aktvendime për shembull të gjyqjet ndërkombëtar për drejtat e njeriut ku tolerohet edhe deri në një mënyrë edhe gjuha e urrejtjes derisa nuk thret tjert në urrejtje mm-hmm. dhe nuk thret në dhun. Por thjesht personi do të shprehë këndrimin e tij. Shumë, po, shumë nuk na takon neve të gjykojmë në atë pjesë, por vjen situata kur me të vërtet prodhohen që e keni atë interesant edhe rastin e Sheshelit, ai ka qenë shembull eklatant i gjuhës së urrejtjes, por që ku ake i lirë prej gjyqit të Hagës. Ja kanë caktu, a sa ka ndenjë para burgima, a sa kanë caktu edhe 11 vjetë burke dhe i ka kalu ato, a i vazhdojnë edhe me gjuhën e urrejtjes. Kjo është ndryshe prej gjyqit të Nürnbergut, por kjo është rezultat i avancimit të demokracisë në këtë hemisferën përëndimore dhe radikalizmi nuk është kyrë e këput sepse ne dikur, ne që një gjenata ma të moqe, ne kemi mësu për këta proletarët edhe komunistat që kanë qenë si heronjë pse kanë shku me luftu në Spanjë, ke pas edhe për i Malazezve, ke pas edhe për shqiptarve që kanë shku me luftu. A ishtë një sej si sot me thanë në fronte jashtë, e tash ishtë sot ishtë e ndalume me ligjë. Atër s'ka qenë ndalume me ligjë, edhe nuk kanë qenë radikal, por kanë qenë për shlirimin e proletariatit të mbarë botës. Dhe po tani, quen radikal këto, le themi, këto të rinjë, base edhe nga vendi jonë, janë drejtë parë? Ma shumë kishëm e quit, derisa vjen puna që, si dhe mos kur janë të rritë në pytje, ma shumë janë viktima të propagandës, se sa që ata janë një farë kriminelesh. Kështu që është relative aja pjesa, por nuk deshte në fillim të zgjas, edhe kam nevoj tash të sqaroj se mos jem i pa qartë, kam përmend radikalizmin edhe frymën e konflikteve, vetëm gjatë 140 vjetëve të e kam dash tjetër ku medal të kryzatave, po ne kemi cionizmin të 70 vjetë, i cili ishtë në të njëjtin vend në Palestinë, e duhet të them që është radikalizu shumë atje situata, sepse nga mbar bota vinë, kanë lëshu, ata që kanë lëshu, për shembull, vendet komuniste, Polonin e Rusinë, kanë ardhë në Izrael me shtu numrin e jevrejve, jehudve me forcu shtetin e Izraelit, kanë ardhë dhe prej botës tjetër, kanë ardhë me frym radikaliste, edhe sot ato grabisin teritorin me dhunë të palestinezve, por nuk as fashizmi, as komunizmi nuk kanë mujt me ngadhnjë edhe miliona viktimave nuk kanë mujt me ngadhnjë, ashtu s'ka me mujt me ngadhnjë as cionizmi, por me siguri do rruga e vetme që do të vi deri te paqja ka me qenë rruga e bashkëtesës. Zonja Suela, edhe ju jeni marrë gjatë në studimet tuaja me, le themi, me radikalizmin. Cilat si pas jush janë burimet e radikalizmit, që qojnë diri të kë, le themi, përhapja e kësa i fryme në shëqëri? Radikalizmi është një proces multidimensional, nëse mund të quajmë ashtu. Ashtu si që tha dhe Zoti Gjemali, në çdo kohë kanë ekzistu individ edhe persona që për nga aspekti i bindjeve kanë paraqit bindje radikale në dukje për kohën në të cilin kanë jetu edhe kanë vepru. Por viteve të fundit është bërë një dukuri shqetësuese, organizimi edhe fuqizimi më i madh i grupacioneve të ndryshme radikale, qofshin këto grupacionet me prapavi politike, me prapavi fetare, ose me qëllime të tjera, qofshin këto grupacionet të krahut të majt,
grupacione antikapitaliste që qëllimet ndoshta i kanë me arrit ndryshime të ndryshme ideologjike, por me forma radikale dhe ekstreme, qofshin këto grupacionet e krahut të djathtë apo grupet neonaziste që quhen, apo grupet radikale me prapavi fetare. Por fatkeqësisht kohëve të fundit vëmendja mediatike pozicionohet vetëm në disa grupacione, edhe lëhen në hije shumë grupacione të tjera radikale. Edhe radikalizmi si proces është diçka që nuk ndodh brenda natës, nuk ndodh brenda ditës, por është një proces që ka kohën e vet. Edhe më tepër në bazë të studimeve psikologjike konsiderohet një proces i ndryshimit psikologjik të njerëzit sesa një vendim apo një mendim i një kohe, një vendi të caktuar. Radikal nuk quhet një person që një moment të caktuar e bën një akt apo një veprim që tërhiq vëmendjen për përmbasat e agresivitetit dhe radikalitetit që paraqet. Përpara ashtu janë konsideruar, zakonisht përpara janë konsideruar si akte të ndara dhe më tepër janë bërë profile psikologjike të këtyre personave dhe është lidh me çrregullime psikologjike, çrregullime të personalitetit, çrregullime të personalitetit, por jo. Si pasojë e ndërveprimit të faktorëve personal, të faktorëve mjedisor, të shumë nxitësve që ndikojnë në bazë të ndërveprimit të vazhdueshëm të një kohe të gjatë, ndikojnë në radikalizimin e personave të ndryshëm. Edhe unë. Duke qenë se jeni edhe psikologë, do doja këtu që të ndërhyja me një pyetje. Këtë temë kemi diskutuar edhe më herët me zotrimin Djenin, ka të bëjë me ato se pse për shembull sipas jush në për mediat botërore, por edhe tek ne kur një vepër kriminal, le të themi, kryhet nga një person i cili i takon besimit islam, gjithmonë etiketohet si akt terrorist. Në anën tjetër, kur kjo vepër apo kjo akt është kryer nga një person i një besimi tjetër fetar, atëherë thjesht etiketohet si një i sëmur mendor. Mendoni se edhe diçka tjetër që ndron prapa kësaj, sepse mbase jo të gjithë muslimanët ashtu si tenton mbase një pjesë e botës që të etiketoj janë të dhunshëm, janë terroristë. Ka të bëj si nuk e di psikologë, si analizon. Nuk e di a do të arrij unë do t'jap mendimin tëm, nuk di a do të jetë përgjigje e plotë në pyetjen që ju, sepse ka shumë diskutime në këtë çështje. Në parim asnjë religjion, as islami, as krishterizmi, as hebraizmi nuk promovon dhunën, nuk promovon mos tolerancën, të paktën se ato janë burime të shenjta shpallje hyjnore për Zotin, edhe asnjëri prej tyre nuk i promovon aktet e tij. Edhe çdo person i çfarë do lloj religjioni qofsh që ndërmerr një akt të tillë është shumë larg religjionit dhe shumë larg besimit. Qoftë ky musliman, qoftë ky katolik apo i krishtera, çfarë do lloj besimi të religjionit i përkasin. Fatkeqësisht shihet që kohëve të fundit akteve terroriste në botën islame në përgjithësi jepet konotacioni religjios prapa, edhe është gjithmonë interpretuar sikur është feja ajo që e shtyn dikënd që ta bëjë një gjë të tillë. Unë mendoj kjo vjen pak ka shumë edhe si pasojë e procesit të globalizimit përgjithshëm. Procesi i globalizimit, si e shoh unë, nga një herë sa i ka të mirat e veta, ka edhe anë të tjera të tija. Sepse në procesin e globalizimit, me këto ndryshimet e shumë vlerave kulturore, tradicionale, të kulturave, të shoqërive, të ndryshme, nga një herë ka shoqëri që janë pak dominante, kultura që tentojnë të jenë dominante mbi kultura të tjera. Edhe dominancën e tyre e shprehin në këtë formë duke ngritur dhe duke larsu kulturat të caktuara, edhe ndoshta duke ulur kulturat të tjera. Por nga një herë unë mendoj që interpretimet e tila vinë edhe si rezultat i mosnjohjes së islamit.
në rastet kur akuzohet islami. Në rastet e mos njohjes e religionit, atëherë ne shumë shpejt vinë në konkludime të gabuara, në vlerësime jo të duhura, sepse ne asnjëherë nuk mund të bëjmë vlerësime të vlefshme për një kulturë, për një besim, një religion, pa e njohur atë mirë, pa e njohur religionit. Ne nuk mund të arrim në përfundime edhe në lidhje me kulturët të ndryshme. Edhe nga mos njohja e islamit, ndoshta njëherë edhe nga tendenca për ta ullur në krahasim ndoshta me kulturët e me religionet e tjera, vim edhe të këto interpretimet e tila të këtyre rasteve. Në Maltezi, për shembull, përveç anës së besimit islam, le të themi, atë që ndërlidha edhe me situatën në botë, për shembull, gjatë dy viteve të fundit, sidomos ndikuar edhe nga situata politike, kemi vënë re edhe një anë tjetër, le të themi, në qoftë se mund ta quajmë radikalizëm, që nuk ka të bëjë kësaj radhe me fenë muslimane, por me fenë ortodokse. A mendoni që mundësia për radikalizëm rritet kur vendoset në kornisë religjioze? Për shembull, janë çuar në këmbë për të mbrojtur kishën ortodokse, aty doja të dilja. Quhet edhe ajo radikalizëm? Ai është më shumë si të them ideologji, e cila nuk ka baza në burimet religjioze, sa ka baza, unë kam qenë edhe në shumë kontakt me shumë nga ato njerëz që i kam njoft para se kanë hyrë në këtë fazën e besimit, në kuptimin e mbrojtjes monumenteve, edhe e kanë përzi, e kanë nënkatëru se na jetom një sistem të një soft diktature, kështu si të them, ku ka qenë 30 vjetë një pushtet mafioz i cili i ka kontrolu të gjitha institucionet dhe është ba e pa drejt ati të quja ashtu pa konotacion fys njëriu të thjesht, është ba e pa drejt për çdo ditë në hesap të atyre që për shembull se kemi marrë vesh tash qartë se ne kemi mujtë me thanë, hajde, kena, na si mogul kena mbështet greve në punëtorve të krypore, se të otrantit, të galebit, edhe kure shefti që është rezultat i kësaj ste qajna mafia që i thonë sërbisht, dhe me thanë që ata kanë bëhet punë vetë me mujtë me vjelë sa ma shumë, me plaçkit sa ma shumë pronën shoqërore dhe rjatë hershme, me plaçkit krypore, me plaçkit galebin, me marë, jo vetëm në Ulqin, edhe Radio e Daki që janë marë për shembull fabrika edhe aja ka pas vlerën e vetë me sistemin e pronës shoqërore, ka pas vetëm sa kushtën dëshaj e fabrikë edhe ka privatizu dikush e ka marë edhe atje janë për shembull 100 hektar tokë afër Podgoricës edhe ka qitë dikush në kalem sa i kushtën metra katror kur ta fika i Radio e Dakiqir, kur ta fika i kryporen, 1.500.000 metra katëror në krypore, këtu, pas ka marrë tesh rrugë shpedi, do të thotë, të gjitha ato i bahen të padrejta ndaj njeriut, ndaj punëtorve, ndaj... E tash, gjitha ato paknesi janë grumbullu, e sidomos në momentin kur është kriju mali i zi i pavarur, dhe këta kanë fillu në mënyrë artificiale, pikrisht për me pas imunitet dhe me vazhdu këtë plaçkitje, e kanë bakin se tash sundojnë vetëm malazezët, sërbët janë të persekutumën, edhe ata janë hedhë pas kishës sërbe, edhe kim se vetëm duke mbrojt kishën, ato i mbrojnë drejtat e tyre. Nuk është ashtu se duhet me mbrojt duke kërku drejtësi, duke kërku funksionimin e institucioneve, duke kërku si po funksionën tash për shembull prokuroria, duke i gjetë ku kanë shkel ligjin, duke i futë në burg, edhe atëherë mund të presim që dhe tjetë diçka ma mirë. Edhe është një e mirë që kanë pru këto litjet, dhe më thanë, kanë ardhë, ka ardhë dhe ndryshimi i pushtetit në Maltezi, por ka kuptohet edhe pasoja negative, sepse ata mëndej nuk e adresojnë pak nësine vetë, vetëm kunder malezezve, po edhe kunder shqiptarve, edhe kunder boshnjakve, se kjo ka pas 4-5 ministra boshnjak, edhe kanë marë banesa, kanë ardhë pej veriut, të nga kanë ardhë tanë Podgorice, kanë mush Podgorice, kanalizimi i urejtës ishte
dukuri e radikalizmit, e fashizmit, me a hedh fajin ati tjetërit. Jo, ati që është në pushtet, por ati që është ndryshe nga te, ati që është musliman, ati që është malazi. Kështu që ka aty për masa edhe të njerëzve religios, unë njof shumë prej atyre, që kanë shku me zemër të pastër në atë proces, por ka prej atyre që s'kanë qenë kur në kish, as tesh nuk e kanë kish në aspak të rëndësishme, as pak nuk e kanë monumentet kulturore as si religioze me rëndësi, por e kanë me rëndësi me kalzu një bund kundër kinse pa drejtsis, edhe me kërku që ato të janë superior. Disa prej tyre që i kanë pasur të njohshëm, kështu kanë thënë, tash, deri tash kanë sunu malezes, tash në adurojnë nëse do në me sëndu në sërbë, më ka thënë njëni. Kështu të rësej, ku shkanë mrapshtia e logikës atyre. E zgjata në falë. Zotë Rish, Shaktafa, pa problem. Si pas të është, qëfar mund bëjë një imam, një udhëheqës fetar, që le themi të mbaj një balans në shoqërin basa të këtërin që mos të shkojnë dhe drejt frymave radikalizme të cilat ju në pak raste sjellin dhunë, sjellin dëm për shoqërin tonë. Në çfarë mënyre, sepse jemi këtu sonte për cil mbi të gjitha një mesazh paqeje tek të gjithë ata që na ndjekin. Ba, nëse kam lirinë, kështë e pasi e me thanë si mu më vjenë kesh, ikmon si e më pa dha një koment në këtë. Pa tjetër, keni gjithë lirinë. Kështë me thanë që në përgjithësi, zakonisht feja instrumentalizohet lehtë. Do thanë instrumentalizohet, përdorë si instrument si mjetë për me arri qëllime të nërryshme dhe nërtonë normalisht qëllime politike. Si në rafshin e kajtë për cilët e ka përmenë Zotnia Xhamali, do thanë pa marrë parasysh prej cilës anë, si në rafshin global, thot për shembull, dhe mësi që ka përmenë cionizmin, thot e studiusi ose islamologu i famshëm John Esposito, domethënë është islamolog me famë botërore, thotë shpesh herë thotë këta vende perëndimore shfaqin një farë përkrahje ndaj Izraelit, kinse kanë qëllim për me mbrojtë atë, mirë po agjenda është krejt tjetër, agjenda është nafta. Edhe domethënë nevoja për me arrit marrveshje sa më të mira, sa më të vëllitshme për me ble naftë për vendeve arabe. Faktikisht, domethënë këtu janë përputhur shumë le të themi shumë faktor, si te na si përmendëm luftet e viteve 90, si në vendet arabe faktikisht kur ata kanë pas nevojë për shkak vend perëndimore për disa grupe radikale të cilët i kanë përdor me më lëftu kundër bashkimit sovjetik dikur, mirë po ata në mas një kohët të kanë dalë prej kontrolët edhe tesh kanë pas problemi i kanë kontrolu vetë, mirë po gjithmonë ata mundën me i kontrolu dhe me i përdor të më hanë si instrument apo si mjetë për marrit disa qëllima, disa agenda të tjera, dhe shpeshirë ata agenda si të të nasi në bot janë agenda politike. Dhe kjo është fatkesia, dhe më hanë ati njëri u të thjeshtë, që thot e Xhamali i cilë në këmullet në këmullet me kuptu se shpeshherë vetëm se bëhet mjetë për me arritë disa elita politike që limit e veta dhe se nuk e kuptan se duke sen se feja është dishka ma intime e njëri u të cilë, dhe më hanë njëri u e ka e përvesonet edhe e pranonet edhe më hanë me shumë seriozitet dhe me shumë forcë, atëherën, domethënë kur i preket dikujt se nohet, le të themi ashtu e drejta e fesaj, kam fjalën nisi si për musliman, si për në këtë rrafshin tonë, në rrafshin lokal që mund të shtojmë për malzi. Han, njëri ishte i aftë me reagu dhe me sakrifiku shumë për asgjë. Kështu si fatkesi e unë ishë kur njëri unë nuk e kuptuan në disa elite politike të cilët faktikisht dinë se e njohen psikologjinë e njërë të dhe dinë se ku me prejtë në njërë që me i përdore të njërës për cilimit veta dhe se jesë ka dishka vërtet fetare në disa rrasë që e kam fjallin për luftet në shpët të cilët bëhane për në përvendën muslimane pa ta është me adresu në këtë rrasën që ka ka nëzë para një vjetë të gjysh me këta që kena folë ma përpara. Dhe në këtë aspekt, apo në këtë rafshë, imami duhet me kene i vetëdijshëm, që me mujtë me i vetëdijsu, faktikisht, njerëzit se
cilat janë ata momente pe ku ju kanë ose faktikisht rreziku mos më bëa mjet se edhe ata djem se sot nuk kanë pas një ide radikale apo terroriste, por janë manipulu për dikujt tjetër. Qoftë për ata të cilët kanë shkuar, domethënë për këto në për vende arabe me luftu ose në raste të ndryshme, se faktikisht kanë njëherë përdorur për shembull edhe nëse ka një agjendë ekonomike, politike, një farë dominimit politik, ekonomik në lindjen e afrët e mesme, ka njëherë përdorur të afrët e mesme, mirë po, edhe ka agjendë politike, ekonomike, qoftë nafta, apo qoftë burime tjera, ata faktikisht e përdorur feja për mirë regretu, ma letë dhe me fitu faktikisht ushtarë falës, jo mercenar, mirë po imami në këtë rast, për me përfundu pytjen tuj, imamin këtë rast dohet me ditë me i vetëdijsu, me i vetëdijsu njerëz dhe besimtarët se çka ishte e vërtetë ose çka qëndron pas aty në thirrjeve apo pas aty në agjendeve. Dhe fatkesia e madhe është se as imamin nuk ishte vetëdijshëm për atë punë, por bjen edhe ai prej aty në propagandave të cilët bëhen dhe normalisht edhe kjo ka shumë mendoll, kena pas për shembull shumë imam të cilët kanë bërë për shembull në Shqipëri stile për më shku në Siri se Sirinë kanë konsideruar xhihad apo luftë në rrugë Zotit, derisa edhe ata dikur më vonë kanë pa edhe kanë dalë me deklarata të tjera mës disa muaj për shembull si na falin se duke u zjarr kinse dietar të cilët kanë thënë se nuk kanë nevojë na kena mjaft. Kjo ka qenë dohan në YouTube rast tipik se si kur njëri imam, as imamin nuk ishte vetëdijshëm se çka ndodhte dhe nuk mundet mi drejtu dhe mi orientu masën apo qitom në xhamatin në atë çka ishte e drejtë dhe e hajrit dhe mendoj se në këtë rast domethënë atë çka mund të bëj imami domethënë ndoshta maksimumi i tij është me ditë i orientu dhe me vetëdijsu besimtarët dhe masën e zgjerën për përgjithësi. Janë të caktuar në base grupet apo të targetuar nga këta persona që thrasin në radikalizëm të rinj të mund të thithin çdo të ri pas vetes apo ka të bëjë edhe me mënyrën në cilën janë rritur zotri Perović me ndonjë traumë base të fëmijërisë e cila ndikon që lehtë le të themi të bien pre apo viktim siç i quhet edhe ju në fillim të këtyre rrymave. Po njëra prej përgjegjive pse ndodh radikalizimi i një individi, një personi, si e tha dhe zonja Suela, është ai procesi i cili në vazhdimësi i indikuar prej shumë elementeve krijon dikuja trasonat rrugën drejt radikalizmit, por ka edhe asi autorës që thonë se kërkimi i një rrugë shpëtimi në radikalizëm mund të ketë baza edhe në trauma fëmirie, në fazat e ndjeshme, në gjatë konflikteve familjare, për shembull, ose gjatë asaj kur babai me pa punë edhe me njëherë fëmiu e ninat mungesën që s'mod me jable një dhurat, nuk mod me jable, ose konfliktet mes prindve, ose sidomos e rastet e asaj që kur shterrin burimet familjare, papunësia, kryesisht elementi social në mas shumë të ndikon që të kërkohet një zgjidhje radikale e shpejt edhe që mas miri, mas ndoj e thithë si aj spuzha atë që si të mos kur e fiton dhe pej dikuj mbështetjen e ke, si jenë rrugë të sotin, që ose jenë atë rrugë, atër aj bindet e veta i përforcon, se mendon se aj ishtë autor i të vërtetës absolute, i drejtsis absolute, se ka pas shumë raste, unë maj men grupet radikale të majte, që i përmeni Suele, Bader Meinhof, që kanë qenë Gjermani, ose kë grupi të kuqve në Itali që janë marrë me akte terroriste të pa kuptimta, por ma vonë kur i kanë ndjek proceset gjysore të tyne, ka qenë shumë interesant me i studiu prej ka kanë marrë ata të bindja, pse kanë mendu ata që me një akt terroriste të tërhekin vëmendjen edhe të arrin qëllimet e tyre, kur kanë qenë fare të pa arritshme, sidomos në Gjermaninë e pas luftës. Këto grupet e majta kanë qenë të ndikuara nga
Che Guevara, nga shumë autorë që kanë qenë larg nga ajo se çka është e vërteta, po mos të hyjmë kështu pak më tepër. Do të ndërlidhur, po, për të ndërlidhë ndër faktorë edhe nxitës të radikalizmit janë faktorët kontekstuale, historike, politike, ekonomik, pastaj edhe individual. Njëherë është konteksti shoqëror, ai që ndikon në bazë të teorive psikologjike dukshëm në procesin e radikalizimit, sepse është pikërisht ajo që u diskutu për i fillimit, ajo ndjenja e pak najsis ndaj pushtetit, ndjenja e padrejtësive, ndjenja e diskriminimit, ndjenja e pamundësive të punësimit, e pamundësive të një mirëqenje të mirë ekonomike, i bën njerëzit të kërkojnë për fajtorin. Kush është fajtori? Edhe zakonisht e gjej një palë të tretë që shteti, pushteti, partia politike, grupi etnik. Edhe në momentin kur bëhet ajo ndasia na edhe ato, ati tjetrit i mvishen karakteristikat më negative, edhe zakonisht punohet, sidomos të grupet ekstremiste edhe radikale, kur rekrutojnë të ri e të reja, punojnë në ana psikologjike që t'i bindin ata që çfarë do lloj veprimi që të bëjmë është i arsyeshëm, derisa ja arsytojnë edhe manifestimin e rasteve të dhunës edhe të dhunës ekstreme, në mënyrë se vetëm në këtë mënyrë mund të vihet drejtësia edhe mund të fitohet ajo çka ju takon secilit. Edhe në këtë aspekt ndikojnë pastaj edhe aspekti individual, që nga njëherë mundet me qenë faktor mbrojtës, por edhe faktor riskut në familjet me probleme ekonomike, me probleme të ndryshme në komunikimin edhe marrëdhëniet ndërmjet tyre, edhe e gjitha kjo pastaj i bën më të prirur disa persona për të përqafuar këto bindjet radikale dhe për të hyrë në këtë procesin e radikalizimit. Po është kjo zgjidhje sipas jush, zotri Shoptafa, që për të ikur le të themi nga problemi të mbështetemi diku, siç tha edhe zotri Perovici, në diçka të tretë me qëllim për të gjetur mbështetje dhe për të kërkuar një zgjidhje për problemet tona. Në çfarë mënyre le themi tani si teolog, sipas islamit, një njeri i cili ballafaquohet me probleme të tilla mund t'i zgjidh? Mendoni se duke u bërë pjesë e këtyre grupacioneve do shlirohemi nga këto problematika, apo cili do të ishte? Vatë edhe më herët një propozim për të rinj, por do doja që të ndalesha edhe tek familja, tek prindërit, cili është ndikimi i tyre. Më së pari do të thonë se mos e saqë që ka thënë zonja Suele, është pak më thënë sepse nuk mundem të them çka është mas sipas islamit, dhe çka është se ka pas psikologji, sepse janë gjitha janë disiplina të ndërlidhur njëna me tjetrën, dhe faktikisht shpesh herë kur duhet më qas një problem i cili është kështu bajgi kompleks, siç është problemi i radikalizmit, atëherë duhet një edhe një qasje multidisiplinare, domethënë një vështirësi për shumë disiplinave të ndryshme. Unë më thanë me dha një koment sa i përket e islami, se si mund të mendoj dhe faktikisht e radikalizmi, apo se cilët janë disa prej faktorëve, apo disa prej arsyeve. Faktikisht, nëse flasim ka ana ideologjike, aja konsisten e atë se ekziston e tendenca e cila faktikisht në njërë indirekte përdoret duke u thirrë në hadithin e pejgamberit alayhis salam, i cili thotë se çdo shekull ka më pas ripërtërisjen e fesë, dhe faktikisht ishte një tendencë që gjithmonë me fenë me pastru prej ndikime dhe elementeve të ndryshme, duke pas parasysh se domethënë në kur flasim për islamin, flasim për burimin e islamit, për Kur'anin, për hadithin, mirë po faktikisht islami gjatë rrugtimit të historik ka marrë ngjyrosin e vetë kulturore, varësisht prej vendit të caktuar edhe prej shtrimit të cilin e ka pas në hapësinë gjeografike, dhe kështu në shumë vende faktikisht islami ka pas një zhvillim të madh filozofik, duke përkthy veprat e filozofisë greke apo kështu më radhë për të kulturëve të ndryshme, dhe ka bashkëpunu normal me ta, se aja qëka është edhe
dhe kuptueshme çka ishte edhe porosia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që më kërku dinë dhe diturin kudo që njeriu e gjenete. Mirë po, nga ana tjetër ekziston një tendencë sikur të janë disa elemente të jashtëm dhe të huaja dhe për të cilëve duhet faktikisht Islamin me pastruar dhe me që quhet puritanizëm. Edhe faktikisht një prej postulateve të ati të cilë të qëmë vehabizme që faktikisht më u këthy në bazë, pa faktikisht më u këthy në bazët e interpretimit edhe praktikimit të Islamit, duke i largu këta elemente se sikur këta janë faktikisht fajtor, sepse ne jemi largu edhe jemi në këtë gjendje faktikisht si shoqëri muslimane dhe më thanë, kja është një kurth shumë i lehtë për një të ri cili ndoshta atin mund të jetë pak edhe naiv dhe kur faktikisht të jine për një arsitim i cilë atë i duket shumë i arsitushëm, i argumentushëm faktikisht tekstualisht edhe pse nuk është interpretim faktikisht i drejt e për arsyshëm, atëherë është një kurth shumë i lehtë si me rekrutu tilë të cilët faktikisht i jine për binit të cilët gradualisht shkojnë në drejtim që një person me u radikalizu, me radikalizu sjellet e veta. Edhe këtu thotë kë Islamologu Gjonë Esposito, thotë që Gjonë Esposito që njeriu mundet me pas qëndrime radikale apo ideologi radikaliste, mirë po edhe për ty një ka kategorit ndryshme, se ishtë për shemë në dikush e cili i praktikon ata, por ishte edhe aja kategorie tjetërit cili të nëmi a imponu tjetërit, faktikisht, ata qëndrimet e veta, duke e pasë aj tjetëri, pra që nëmi të mund aj tjetëri, nuk ishte në rrugën e drejtë, po në ata parimit e duhura, dhe duke e pa vetë vetin si të thirun për hapat e qka ishte ide e mirë dhe e drejtë si mas binjes edhe interpretimit ti, dhe faktikisht dhe më thane këto ishte ai burimi i atyne akteve radikale, dhe më thane kur thome radikale, po ekstremit të cilët nuk janë normale edhe pranushme, që njëri mundet faktikisht me marrë masat dhunshme, mundet me marrë akte terroristet ndryshme, duke i pa dhe më thane faktikisht njërës, dhe saj përket faktikisht Islamit, dhe më thane kja ishte një prej ideve, dhe më thane auto këthimi në bazë dhe në përime dhe puritanizmi apo pastrimi islamit për elementeve të ndryshme dhe në mëhanë më këte kanë arrit grupet ndryshme me regretu shumë njërës dhe shumë të ri dhe atyre gradualisht, në mëhanë nëse kanë kalu këtë prek, atyre gradualisht kanë shku duke përgadit edhe prej një zjenës cilin aj faktikisht ishte me ide radikale, por nuk ishte i gachen për me vakët terroriste, që kanë dhe kur ma vonë dhe mëhanë kalen edhe atë stadë, edhe ishte gatshëm me bo akit të rishë ndaj tjetërit. Për të ndulit me zotin Shaptafa, do të thoje që përsa ko që personin që është ndryshe për i nesh, e shohim si kërcnim, e shohim si armik, gjithmonë ka me pas problematikat ndryshme në komunikimin ndërkulturor me personin tjetër, për shembull, çfarë do lloj besimi e kulturës etnike që e jona është, nëse duam të fitojmë imunitet edhe të mos bim prej e bindjeve dhe ideologjive radikale, është të mirë informohemi edhe të njohim mirë religionin ton, religionin e tjetrit, historitë tona nacionale, historitë e tjetrit. Sepse veç në këtë mënyrë mund të ndërtojmë ura, komunikimi, mirëkuptimi ndërmjet njëri tjetrit. Sepse ndër tre elementet kryesore që mund të karakterizojnë një mirëkuptim ndër etnik, ndër fetar, ndër kulturor, e para është t'i qasësh tjetrit me një pozitivitet, pa largë paragjykimeve, largë stereotipeve, ta konsiderosh tjetrin edhe të vërtetën e ti, kulturën e ti, religionin e ti, si diçka që mund të kuptosh, është diçka që është afër mendjes edhe të kuptuarit tanë, e nuk është diçka e pa ndryshushme hermetikisht që nuk të lejon interpretim, diskutim, dialogim në çështje të ndryshme, edhe mënyra se si diskutojmë me tjetrin të bëhet në bazë të parimeve,
të drejta, të ndershme, reciproke, larg gjuhës së ofendimeve, nënçmimeve, në mënyrë që të ndërtojmë ura, mirëkuptimi edhe komunikimi të përbashkët. Duke njoft vetveten edhe duke njoft tjetrin, e kuptojmë që diversiteti kulturor, diversiteti fetar është pasuri. Zoti na ka kriju në popuj, në fise, në kulturat të ndryshme, të njihemi me zveti, të bashkëveprojmë me zveti, edhe kështë qelsi i zhvillimit tonë shoqëror. Dhe pa diversitet kulturor, pa diversitetin fetar, gjithmonë do të jemi të varfër, edhe kjo është ajo që në ashton pasurin e, pasurimin e shoqërive tonë. Për të vërtetuar këtë që ju sa po thahet dhe shpjeguat ka që bukur, ne do sjellim një material që Ulo Infoja ka përgatitur, që ka të bëj pikërisht me këto marrëdhëniet e mira dhe bashkëjetesën e gjatë dhe të bukur në mes të dy qyteteve siç janë Ulqini dhe Tivari, dhe të kthehemi në studio për të vazhduar bisedën tonë. Secila kulturë ekziston mbi të gjitha si një ndërkulturë, sepse nga natyra e saj bashkon, e jo ndan, njerëzit dhe kombet, falë kohëzgjatjes midhjeçare, tolerancës dhe lidhjes, bregdeti i Malit të Zi, ka shijuar dhe gëzon frytet e kulturave, qytetrimeve dhe feve të mëdha, duke pranuar nga të gjithë ato që është dobishme dhe e bukur. Prandaj, është e kuptueshme që kjo është pjesa më e zhvilluar e Malit të Zi, ku ndodhen mbi 60% të thesareve kulturore të atij vendi. Dhe një hapësir ku çdo radikalizëm ishte fenomen i huaj, që nuk ka hasur kur në mbështetje më të gjerë nga qytetarët, sepse paqja, bashkëpunimi dhe interkulturalizmi janë barriera më e mirë nga të gjithë ekstremizmat. Rikthehemi në studio, shikues të dashur, unë vazhdoj që t'jem me tre mysafirët, ju rikujtoj edhe njëherë, jemi duke diskutuar rreth interkulturalizmit dhe rreth disa grupacioneve radikale me tre të ftuarit tanë. Pranë meje, ju rikujtoj edhe njëherë, është zotri Xhamal Perović, aktivist civil dhe kryetari i shoqatës organizatës jo qeveritare Mogul. Gjithashtu është edhe zonja e nderuar Suela Kaca Dibra, psikologe dhe teologe, njëherësh edhe drejtoresh e një institucioni mjaft të rëndësishëm shkollor këtu në Ulqin, dhe zotëri imami i xhamisë së namazgjau teologu Medjen Shaptafa. Do e vazhdojmë bisedën tonë me një pyetje drejtuar zotëri Perovićit, i cili për një kohë të gjatë është marrë edhe me çështjet me projekte që kanë të bëjnë me interkulturalizmit. Çfarë keni ju për të thonë sa i përket kësaj pjese dhe kur kemi të bëjmë konkretisht edhe me qytetin e Ulqinit? Për të bërë promovimin e të mirave që ka interkulturalizmi, multikulturalizmi, bashkjetesa, se këtu jemi, jetojmë së bashkut, edhe gjithsesi duhet të zgjedhim rrugën e bashkëtesës për ta bëjmë atë sa më harmonike dhe sa më të mirë. Ne folim për burimet e radikalizmit edhe atë çka janë shkaqet që bijnë deri te distanca fetare, deri te distanca etnike, deri te urrejtja, deri te edhe konflikti masaj pritet mas asaj pjesë, është shumë e rëndësishme të bëhet promovimi i të mirës, të bëhet promovimi i asaj që jemi, e masanej e merë një fjallin ju, në ka kriju Allahu të barabartë, nuk ka e përsi as i bardhi ndajt ziut, as i ziut ndajt bardhit, as një fis ndaj arabin ndaj jo arabit, si kriesa të Allahut në lindje jemi të barabartë, duhet jemi të barabartë. Po duhet, më që nuk jemi, kjo shkruan edhe në shumë libra këto 200 vitet e fundit që bëhet promovimi të drejtave të njeriut, pra njerëzit duhet të jenë, ashtu shkruan edhe në nenin 1 të deklaratës për pavarësi të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që 270 vjet diku, thot me njerëzit lindin të barabartë prej krijuesit me drejta të barabartë dhe me dinjitet. Po, në praktik të gjithë teoreticientët e drejtave, në rrimë thonë, po në praktik nuk qenë ka kështu. Dhe më thonë, na kemi me borç
të bajmë promovimin e drejtësis, promovimin e barazis. Edhe shpesh herë, edhe unë, si të kesh interesant, do shte për ju që jeni matrise, unë i kam jetu kohën e komunizmit, kam qeni pjeku në kohën e komunizmit, edhe unë si i ri, entuziast, e kam gjyku si të rejshëm vlazërin bashkimin, bratstvo jedinstvun. Por ma vonë, me kalimin e kohës, me këta luftat që nga ka ndodhë, edhe me hulumtimin e historisë luftës së dytë botërore, vërtet që komunistët kanë bërë një gabim, nuk janë ballafaquar me ta të kaluarën e krimeve, e luftrave në mes krimeve çetnik që kanë bërë ndaj muslimanëve, ustasht ndaj serbëve etj., po e kanë shti nën tepih, por kanë thënë ajë tash na po merrim me provimin e vllazërim bashkimit. Pa i shoshit këto punë mirë, por aja ka pas të mira dhe veta, ka pas shumë të mira, dhe mas e mira duhet promovohet, vlazrim bashkimi duhet promovohet për çdo ditë, edhe kështu edhe projektet e organizatës tonë kanë qenë promovimi i bashkjetesës edhe interkulturalizmit, se dikush promovon, këta që folme nga deritesh, për radikalizmin, promovon distancën etnike, promovon urrejtjen etnike, urrejtjen fetare, tësh, në këtë pjesë të misionit të merëm i na, me promovimin e të mirës që ka bashkjetesa. Nëse jetojm këtu edhe duhet ta ndërtojm jetën sa më të bukur mes vetes. Në kohën që ju keni bërë, le të themi që jeni marrë më intensivisht me këto projekte që kanë të bëjnë me interkulturalizmin, keni ndjerë efekte që shoqëria sado pak i vogël, keni ndjerë që ja keni arritur qëllimin tuaj për atë që edhe po flasim. Kjo është shumë e vështirë, kjo gjen shumë pretendime, nuk mund pretendoj se ka pas efekte, por ka pas raste ku jam balafaqu direkt me njerës që kanë pas paragjykimet mëdha dhe kanë pas urrejtje, që janë ullë bashkarisht edhe, si dhe mos kanë qenë disa projekte që bajt promovimi tyre permanent të vizitave të xhamive së bashku, të kishës, të tempujve tjere, ose të promovimit të gjuhës të ati tjetërit. Është shumë një digresion i shkurt tani, ne sot kemi 200 e sa shtete në botë, shumë prej tyre janë multigjuhësore, ka Rusia vetëm 150 gjuhë, por në botë ka 5.000 gjuhë, për një 5.000 gjuhë, çdo ditë zhduket me nga një gjuhë. Për ashtë e diversiteti që Perëndia na ka kriju të ndryshim, është mendu shumë gjatë që në Japoni vetëm i shteti që ku jetojnë vetëm japonezë. Ma vonë ka ndalë dhe studime, dhe zbulime që në disa ishoj, në disa džungle atje, ka etnicitetet që flasin në gjuhë tjetër, nuk janë si këta japonezë. Dhe të thotë, Allahu nga ka kriju njësej si dikur, dheri para 100 vjetëve, shkenca nuk e ka pas të njohur damet që bahen kur disa specie zhduken. E për shdo ditë zhduken disa specie. Mi po sot është ba vetësimi i madhë që disa specie zhduken edhe ato kryojnë damen në planet. Për shumë edhe këto ndryshimit klimatike. Ne jemi tjetojmë një këtë planet shukur e shikon prej nxemjes globale, shumë e voglë, areal shumë i voglë, jo me urejt unë dikën prej anej, pëse ishë katolik, e një aty afer e kam prej shestani dhe për anej piktu, ose aj mu, pëse jam musliman, jemi, bota moderne ka rëzicje që janë, na detyron të jemi së bashkut, na detyron të bashkohemi, të shikom atë çka kena të përbashkët, çka na bashkon, e jo distanca etnike, ndëgjoj njerëzit thotë shikoj marrë disi ata nëna kanë marrë stana janë nisej, ata tani nisej, ata tani nëna urrejnë. Po së është ashtu? Kush janë ata dhe kush jemi ne? Po dhe? Nuk është e vërtetë. E tash burimet e islamit për këtë çështje që flasin, janë, se kush do që i njeh mirë burimet e islamit, nuk mund të pas urrejtje ndaj ti që ishtë tjetër. Se na, se pa bajdo një digresion të vogël, na mishë në derët e kena dalu me hangër, nuk e kena me urejt, na asni kryes të Allahut nuk gëzo me urejt. Cila si pasyosh do ishte mënyra më mirë për shpërndarjen e paqes? E kundër të asaj që është ekstremizmi? Normalisht nëse mund me vazhdu, faktikisht duhet me njofë një tjetërin një për mënyrë më të mirë, cilë është porosi, cilë është
për sjellje për gjatë gjithë emisionit. Unë kishë më thënë se në si musliman kemi nevojë me njoftë dhe vetveten. Normalisht që mendoj se në përgjithësi, një pjesë e madhe përgjithësisë bie tek elitët religjioze në kontrast fetare. Sepse do të ndoshta ky është përjetimi jam personal, mirë po gjithë na thrasim për respekt, harmoni, paqe me njëri tjetrin, mirë po në praktik nuk ndodh ashtu. Faktikisht, a nuk jemi në të sinqertë, apo neve nuk na ndihmon fjalën masa jon apo xhamati jon apo besimtarët ton, apo këtë e thomi për syrë faqe për me plëcu një imazh publik i cili ishte faktikisht i kërkumun, mirë po i cili nuk ka implikimet e duhuna mas këtyne mesajëve. Kështu që më nëjë që përgjësia madhe ishte të elitet fetare në këtë rast, më nëjë që nëse muslimon mësë parit duhet me njoftë edhe vetë vetin. Masi që përmendë gjithë një gjemali burimet fetare, faktikisht a na obligon njëve feja me dash tjetërin, apo me urejt tjetërin, apo qëfarë të retimi duhet me pase tjetëri, në thojse me tëtë madhe, do në tjetër si kategoria ti i cili dalohet prej njëve. Normalisht që ka ajete dhe hadithet shumë dhe të cilët flasin për respektin që duhet me pase ndaj njëni tjetërit. Mirë po, të kjo vjen faktikisht e problemi radikalizimit personit, i cili radikalizohet gradualisht, sepse mendon që duhet të bindet e ti me ja imponu edhe tjetër, sepse thëtë që ti nuk je shpëtim në botën e përtejme, nëse nuk vepran kështu dhe kështu, dhe faktikisht atyre është një tërë shumë i përshtatshëm për me shku edhe një shkallë tjetër të tine akteve të terroriste. Mirë po, unë kisha me përmend një prej ajeteve i cili ishte, dhe me thanë, shembol ilustrus shumë i kapshem për gjithë ne se si nuk kemi pas, nësë muslimën të shumë këtë rrasë, nuk kemi pas vetare për me urejtët tjetërin, asë nuk kemi nevoj për me imponu bindjet tona. Dhe përveç aty në ajetëve të cilët e kemi përmend shpesh kuranore, të cilët thotë nuk ka dhunë në feja, por që Muhammed Ali Selam praktikën e ti ka respektu hebrejt apo të krishterët apo kështu me radhë, më kështu me thonë, ishtë një ajetë të cilën një profesor në spjegon të kështu në Sarajevë, thonë të ishtë faktikisht një imazh eskatologjik, faktikisht një imazh i cili ndodhë në botën e përtejme, apo një ngjarje ku Zotit të pyet Hazreti Isaun, apo Jezusin. Edhe i thotë, a ju gjithan të tithat e ty në të që me adhru dhe diken tjetër po Zotit vërtet. Edhe Hazreti Isa të përgjigjet, ishë faktikisht e ajet kuranor, nëse e kam thanë të ti e din, sepse ti e din atë shka ishë në mund, ndërsa unë nuk e di atë shka ishë në ty. Nëse tithat njërëzit i denën tët, atëherët ishte e drejta jote. Por nëse tithat i falë, ti jetët falë që dhe më shiruzi. Faktikisht e ky ajet mund të kalon, domethënë gjithmonë për shtypje të madhe që ishte rasti ajeti më tipik i cili tregon se njeriu faktikisht nuk ishte thirrur me gjiku tjetrin. Domethënë jo njeriu, faktikisht vetë Isa alayhis salam, sepse përmendni rastin, edhe pse ishte delikat. Përmendëm sepse faktikisht Isa ishte figurë qendrore, sepse aty dallohet, aty ndërlidhet faktikisht edhe hebraizmi, edhe krishterizmi dhe islami. Sepse ishë prej figurave madhore në historinë e fesë, mirë po kemi qasjet ndryshme njëri me tjetërin ndaj vetë personalitetit të Isaut a.s. dhe faktikisht shikoni se si ai në një mënyrë distancohet prej gjykimit e tjetërit dhe të gjitha ata janë kompetencën e Zotit. Faktikisht, kjo neve në mënyrë indirekte në banë thirrje që nuk mundëm me pas një farë mentaliteti sektar, si unë jam i drejtë, dhe kjo është i ka bumë, sepse as vetë Hazreti Isau apo Jezusi nuk e ka marrë atë kompetencë vetë, por e ka lënë Zotit. Faktikisht, atëherën çka i met një luftë më kthy në atë jetë ku thotë ju garoni për punë të mira dhe të gjithë këto Zoti keni më kthy dhe kam ju informuar për atë se çka keni punu. Kështu që unë them me plot bindje dhe përgjegjësi se Kurani nuk na ka dhënë neve atë kompetencë edhe atë mundësi që na më gjiku, as më pa më parajiku të kenë dikën tjetër, mirë po na jenë thirën vetëm me punu atë qka
ishtë në binën tonë që ishtë mira dhe e drejt, me sjellet tonë dhe me punë tonë me promovu modelin e pasis, sepse vetë fjale islam dhe me thanë pasje, dhe dire këto ishtë obligime dhe dire këto ishtë përgjësia jonë, dhe atëherën gjithkush del para Zotit, së shtë të edhe Kurani, se cili përështë dhe të vinë pare nëshë individualisht, pra se cili njeri dhe Zotit ka me shumë faktikisht, për këto nuk ne ka përështu as njeve, dhe me thanë, nuk ishte islami fejë, le të themi ashtu nominaliste, e cile shikon njerëzit përmes emrit, nëse ky ka emrit krishter, ishte tillë, nëse ky ka emrin musliman, ai është automatikisht i shpëtuar, në fakt sepse ndoshta ka një herë dallon një shkronjë, kur themi ka një herë Alia dhe Ilia, faktikisht një shkronjë, por ai dallon diçka tjetër nëse të dy për shembull merren me krime, të dy merren me drogë, të dy merren me vrasje, po kështu me radh. Atëherë ky pushton ka vetëm përse ka një shkronjë ndryshe ndërsa ai tjetri do të ketë vujtje të prishme, por kështu me radh, kështu që Mendoj se përgjësia është te elitët fetare se si faktikisht se çfarë thirrje bajnë ndaj besimtarëve të vet. Do doja ta mbyllja me një mesazh nga zonja Soela, se cili sipas jush apo cila sipas jush është mënyra më e mirë për hapjes së paqes, edhe në rolin tuaj si një psikologe, por në anën tjetër natyrisht si teologe. Mendoj që është detyra e aktorëve të ndryshëm të shoqërisë, qofshin ato sektori civil, si është Zoti Perifiq, apo liderët fetar, apo politikë bërësit, qytetarët e thjeshtë, organizatat e ndryshme nga sektori civil, të gjithë të kemi një qëllim të përbashkët dhe të koordinohemi në ndërtim edhe në forcim të një dialogu që promovon në multikulturalizmin, promovon të drejtën e secilës etni, secilit religion, secilës kultur të shpërfaq veten e vet në mënyrën më dinjitoze, edhe duke dhënë mesazhe të një tolerance dhe mirëkuptimi ndërmjet të gjithë aktorëve. Unë ju falenderoj që keni qenë pjesë e këtij diskutimi dhe që bashkë përmes Ule Infos, përmes studios tonë, kemi tentuar që të publiku të sjellim vetëm paqe, mesazhe, paqe ajo për cilën të gjithë ne kemi nevojë. Faleminderit. Shikoj të dashur, ishte kjo e gjitha për sonte. Unë si gjithmonë ju falenderoj për vëmendjen e kushtuar deri në emisionin e radhës. Mirëmbrëmje.